Kërkesat e shoqatës transportuesve. Në fakt, Ministria e Financave dhe Ekonomisë që prej fundit të vitit kaluar, ka filluar një proces konsultimit të brëndshëm për politikat dhe stimujt që mund të ndërmeren përsa i përket rritjes së çmimeve. Ne e kemi përmendur dhe më parë që mendojmë dhe besojmë se rritja çmimeve do tjetë transitore, pra nuk është një rritje e qëndrushme e çmimeve dhe nuk mund të ndërhyjmë në nisma apo në politika fiskale për efekt të rritjes të luhatis e çmimeve, të cilat ka ndodhur dhe më parë dhe do të vijojnë të ndodhen dhe në të ardhmen, ndërkohë që sigurisht që për sektor të veçantë mund të konsiderojmë dhe të diskutojmë mbi efektet që këto sektor po kanë nga rritja e çmimeve dhe patjetër që do të kemi tryeza konsultative me sektorin për të dëgjuar kërkesat e tyre, për të diskutuar mbi ecurinë e tyre dhe mbas edhe për të marrë një vendimmarrje. Ndërkohë që unë dua të theksoj që sektori i transportit është një sektor i cili ka qenë i goditur nga pandemia fort, si transporti i pasagjerëve ashtu dhe transporti ndërkombëtar dhe çmimet e transportit kanë reflektuar goditjet që sektori ka pasur përsa i përket pandemisë. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka mbajtur një qëndrim mbështetës, i ka stimuluar sektorin si gjatë periudhës së pandemisë, ashtu edhe në fund të vitit të kaluar, pra gjatë gjithë kohës ne kemi qenë të kujdesshëm që këtë sektor ta nxisim dhe mos ta lëm të vuaj pasojat e krizave. Me gjitha të, thash, është për të vlerësuar pasi gjithsesi, ne presim që të çmimet janë kalimtare dhe jo të qëndrushme. Falenderit. Falenderit dhe ditë të mbarë dheri muajnë arshëm.